Ky është momenti për të bërë pak publicitet. Sigurisht që ne reklamat i bëjmë ndryshe nga ato që shihen në televizion. Kështu që Erman Mamaçi dua një reklam për sa i përket librave, por mos haro, jemi në kohë krize. Të dashur miq, jeni amator librash. Kërkoni të blini romane, por nuk mundeni, se nuk ju amban xhepi. Mos u shqetësoni, ne kemi zgjidhjen për ju. Dhe pikërisht me vetëm 260.000 lekë. Vetëm? Ju mund të blini një roman me këste. Do me thënë, më ndisni. Çdo këste, neve ju dërgojmë nga një faqe. Çdo 260.000 lekë ju çojmë nga një faqe. Dhe në qofë se paguani 10 faqe për jirë, ju japim kopertinën falas. Vetëm 200.000 lekë. Po me çfarë është kopertina? Me lëkurë njeriu? Atëre, Genti, shpesherë grave, anvisave, u ndodhë që të bëhen bluzat pisë të fëmijëve dhe gjithmonë janë në hallë për t'i pastruar. Po. Më bëj një reklam për këtë, lutem. Çlive ka unë me anvisat apo? Okej. Okay. Çlive ka Genti. Të dashur miq, a jeni të shqetësuar për njolla të çuditshme që gele në bluzën tuaj dhe nuk e hiqni dot? Ju është bër bluza me njoll paçë koke. Po, më është bër mua. Ju është bër me tasje bab. Me Imam Bajaldi dhe nuk dini si ta hiqni. Ne kemi zgjidhjen. Ju sjellim një tenxhere me paçë koke, e zhysti bluzën komplet dhe kështu njolla zhduket. Dhe gjithë bluza mban era paçë. Hajde, hajde. Po. Një bluzë e re në treg. Ka dhe bluza me pilaf. E qartë. Me sup. Po nëse do ta bëj. Me kukurec. Nëse do ta bëj bluzën me lazanja? Me lazanja. E, i hap lasagna, fut bluzën, rin bluzën. Julie, një problem shumë shqetësues, gjatë kohës që ne ecim në rrugët e Tiranës, janë gjithmonë ata njerëzit, shoferët që nuk e dinë që ti po i she, por që janë duke kruajtur hundën. Ja, stop! E keni vërë? Duhet shpjeguar, ata nuk po kruajnë hundën, po kruajnë trurin. Trurin, po, në fakt është e vërtet. Njëri ti doli në fyrin, edhe janë kështu putët. Mi, Juli, mos e qliro fantazina koma, më duhet një reklam. Të ndërruar zonja dhe zotri, a keni vërë re se ju doli të kruani hundën, po zdini se me qfar doli të kruani? Keni tentuar me një tavolin, për shumë, kështu. Çopa Garbano, keni tentuar me një divan, duke kruajtur hundën me një divan, por nuk ja dini dot. Keni tentuar, ku diun, me mur, ajo. Atëherë, neve çfarë do t'ju ofrojmë? Do t'ju ofrojmë një thua. E vendosni te gishti, edhe fillon kruarja e shtyllës kurrizore. Okej. Okay. Në qofë se telefonoj tani, mund të bëni me gjel të Lisa Nails. Madje, nëse telefononi akoma edhe më shpejt se tani, ne do t'jo dhurojmë një thua tjetër për këte që ta pastroni këshu. Fap. Ju falemderit. A ka ndonjë blerës në sallë? A ka ndonjë blerës të këti produkti në sallë? Ekskluzivisht. Meri dhe thojnë ekstra. Okej, një duar tërkidje për djalin të reshti treti cili e sa po e bleu, pagesa bëhet pas emisionit mirë. Na ke 300.000 lekë borxh. Albano, të gjithë na ka ndodhur që të kemi një femër e cila është goxha e bëshme. Jo, Albano, nga gjoksi. Okej. Ma së ka bërë, mbje këto kokë lëkura. Dakord. Shpresojmë që të ndodhi dhe sigurisht që gjithmonë ka ngrënë shpulla. Tani jep u zgjidhje këtyre njerëzve, Albano, shiti një produkt tëndin, nxito. Zonja e zotrin, kjo reklam nuk është për ju se jeni të martuar, keni marrë fund, nuk bëhet më kjo. Por ju çuna, gocat e reja, çuna, se thash goca. Sa herë ju ka ndodhur që dini me një shoqe ose me të dashurën, ose me një shoqe në të dashur, ose me shoqen e kushërirës, ose ku dëgjon, me femër në përgjithësi. Dhe jeni në lokal këtu, edhe ajo flet, ju nuk e shikoni në sy. E dini vetë ku e shikoni. Te balkoni. Me thënë, ajo këtu shikoni këtu. Apo jo, thot ajo. Po, i thot, po. E vazhdojmë prapë. E sigurisht, e ke mundin këtu. E pra, kam një lajmë për ju. Më ka ndodhur edhe mua. Sa herë, ju ka ndodhur që sa qohet qohet nga tavolina t'ik, një me shikoni një këtu, a këtë, qa bënë, fa, ta fut qu. Dhe këtë, qa pat, jo, su pat, shu. Më ka ndodhur edhe mua. Tani, vetëm për
12.999 euro. Vetëm? Të vjetra. Vetëm? Ne. Vetëm për 12.900 euro. Po, të vjetra. Ju ofrojmë. Vetë, vjetë. Të vogla gjepi. Vetëm 12.900 euro ne ju ofrojmë këta. Që ju cuna, të keni vetë gjoksin tuaj. Edhe t'ju dali fiksimi. Mund t'a shikoni sa herë të doni. Gjoksin tuaj, nuk ju bezdis ashtë kusë, jeni vetëm ju dhe... Qa bënë më? Qa bënë më? O Albano. Debil. Je femra më shumë tuaj që kam parë në herë. Qa bënë, si që nga të shojnë gjoksin, në shikoni? Mirisa, duaj një reklam për sëmundjet, për kollë, për gripin. Keni kollë? Keni temperaturë? Vizat e termometrit tuaj nuk e përballojnë më temperaturën që ju keni. Nuk dini se ku t'i çoni shamit se i keni plot. Keni dhimbje fyti, po ta hapni gojën nuk e hapni dot dhe gripi ka trokitur derën tuaj dhe nuk ka dëshirë të iki asnjëherë. Atëherë, pa merak, vetëm për 150.000 lekë falja si ju do të merrni Ermal Mamaçin, i cili, një sekond, i cili është me frutë. Ajo sëmundja efektive që bën puça dhe që nuk i afrohet dot as njeriu. Kështu që, nëse ju do të merrni Ermal Mamaçin tani po të telefononi, gripi do të zhduket një herë për gjithmonë dhe ju do të jeni me frutë. Woo! Ama, dëgjoj, Pa remark, he? Genti, Genti, atere Facebooku është bërë një sëmundje reale sepse njerëzit të kalojnë shumë kohë. Ata të cilët duan të shpëtojnë nga mania e Facebooku, çfarë mund të bëjnë? Duan këshilla nga ty. Nga unë? Po. Okej. Të dashur miq, ngrohja globale po bëhë shqecim madhor. Përveç kësaj, ju shtua dhe Facebooku. Pinguinët po ngordhin. Fokat po ikin. Nuk ka më harabela. Dhe përveç kësaj, ju shtua Facebooku. A keni menduar që Facebooku ha shumë kohë nga jeta juaj? Ne ju ofrojmë një mundësi unikale. Për vetëm 3.000 euro në vit të ndara me këste, në shtëpinë tuaj do vi Juli. I cili, part time ose full time, sa herë që ju hapni Facebook, ai do t'ju qëlloj një shpull pas koke. E kisha fjallën kur hapin njerëzit... Po thoja kur hapin Facebook... Facebooku, më i përra ju në Facebooku, Facebooku... Pa e thej Facebooku, pa e thej Facebooku... Ju, sa herë që do hapni You Know Who, Juli t'futi hu. Okej. Okay. Mirë. Qashëm. Ermal, një tjetër problem që i shqetëson njerëzit është kur ata poshtë balkonit, djemë të rinë apo gocat, thrasin maman. Dhe gjithmonë në balkonin dalin personat të tjerë. Si ta zgjidhim këtë një herë mirë? Po. Sa herë ju kanë ndodhur që ju të thrisni maman tuaj nga poshtë balkonit dhe në vend që dalë mamaja juaj dalin ja 3-4-5 mama të tjera dhe vetëm e juaja nuk del. Ka raste ku përshëndetje dalin edhe sa burra të tjerë, përshëndetje se duan të shohin maman tuaj. Sepse kujton nga që ti po e thretë ajo do dali, po ajo nuk del dhe dalin ata duke kërkuar mamaja nuk del. Me vetëm 2.300 euro. Vetëm, kaq. Tu është të vëshëja përfshirë, e, këtë 2.350 euro. Ju nuk do t'ju duhet më që të rrisni mami! Dhe dalin 5-6 mamat ja. Ne do t'ju japim një emër për maman tuaj. Mund të zgjedhësh një pafutësi emër që neve disponojmë dhe i kemi me patent që mund të japim mami tuaj. Tefta! Me i reme! Handëhawa! Handëhawa! Dhe emri që... Që vjen ofert. Ruan një veçanti dveçant, është emri... Leni! Mirë, se kam dhe emër tjetër. Njëhu! Njëhu! Mrënga! Lisa, atere, një tjetër problemi kove moderne është njerëzit janë bërë të pandjeshëm. Për shembull, ka njerëz që nuk shprehin dot emocionet e tyre. Shkojnë në një varim ose një vdekje dhe nuk arrin dot të qajnë. Shkojnë në një ditëlindje nuk arrin të qeshin. Kështu që bashkë me Albanon dua që të realizoni diçka për këta njerëz. Ndihmojini. Po njerëzit që Albanon thonë që shkojnë varrime dhe
qeshin. Ata janë tjetër problem. Lisa, filloj me reklamën. Patjetër. Ha Lisa, më përdore se e di rrugën. Zonja dhe zotrinj, sot ne do t'ju reklamojmë një produkt me të vërtet shumë special. E po tani, sa herë ju ka ndodhur? Sa herë ju ka ndodhur të keni shkuar në përvdekje kur ju ka ardhur ftesa dhe nuk keni qenë mjaftueshëm me motiv. Fjala vjen, nuk keni çfarë dot, jeni sforcuar dhe shtrënguar për bëlitur, i keni rënë dy shëmesë kokë dhe nuk keni çfarë dot. Sa herë keni parë këngën magjike dhe keni thënë, po si ka mundësi more që kësaj ide loti dhe as më tepër e kanë përgatitur më përpara. Ne tani nuk do t'ju japim Alban Skënderaj, as Rozana Radin, që janë sigurisht dy produktet më të shtrenjta në treg, ne do t'ju ofrojmë një zgjidhje më ekonomike, Albano Bogdo. Që është një të po... Albano... Ma trokitën për mua! Si prap, si! Albano! Doa të kinën, pa ta nuk e din mua betin tonë. Atër, Albano, ky produkt është një produkt TPE. Ju do thoni çfarë do thoni TPE, pikërisht, si përkthehet. Transport portativ emotiv, TPE, shkurt. Atër, ku dua të dal? Fjala vjen, jemi në një vdekje dhe do të merrni Albanon me vete. Çfarë ndodh? Do të no moj moka! Nuk e se nuk e ne kësotë. Unë e di që nuk ka vdekje dhe me gjitha të loti më të rokitin në sytë e mi. Tani, kjo objekt nuk përdoret vetëm për këta sepse është multifunksional. Për shëmbull, ju keni një ditindje, Albano? 100 vjet moj zeno. Po t'i bërde, jo? Una rosa male, moj zeno. Una rosa dete, moj zeno. Keni dëshirë t'i bëni të dashurës tua një serenatë? Ja dhe Albano. Prap më vjen e ndër si një serenat, dhe mi turbulon e ndime dhe filloj shuaj prap. Si se me kënga to gjë se ndot në e fjall, moj zenua i me vogël ka filluar të hedhvaj. Po kur zjeni me të dashurën dhe doni t'i bëni asaj shumë, por shumë keq? O, zeno, si ish puna, o të shtyp me lambo. Apo ku shkoni të AMC-ja? A, ku shkoni të AMC-ja, i thoni, më falni, sa është prefiksi Shqipërisë, a o thotë, 00355. I thua, mirë, mi jep një numër AMC, kështu që fillon me 068. Por, ka dhe rase kur doni të shkoni në kinema. Prisë se kuptuan të numrit. 068, e ke bërë 068? Mirë. Mësa të kosëpëro objektit. Nëse doni të shkoni në kinema, për shëmbu? A, shikoni, i thua, të lutem, do na bësh dy bileta për këtë filmin e ri, Agenti 007 që ka dalë. Ose mund t'jeni në spital dhe do merë një analizat dhe... Dhe doktori thot, grupi ju a i gjakut është zenopozitiv. Për të gjithë interesuarit, Albano është dhe në versionin e xhepit, ose pocket, si që thonë në Shqip. Pra, versionin vogël. Është si në formën e një mini, një gjë elektronike mini. Pra mund ta përdorni dhe në xhep. Mbaroj bloku publicitar. Sa do ta blej unë? Mirë. Sepse më kujto me vete, futu ke xhepi kusurit. Mos ta përdorni nën moshën 8 vjeç në raste komplikime. Kontaktoni mjekun. Okej. Okay.